Mirë e dashur, ti gjithmonë e shquesh për këtë bukurinë tënde, po para disa kohësh ke treguar për një ndodhitë tënde, në, ku bëhet fjala për ndërhyrjet plastike, ti ke thënë që s'ke bërë asgjë, edhe fytyra jote në fakt është ajo që ne kemi parë gjithmonë në konkurset e misit, që kur ke dalë për herë të parë, të shkërkuar një herë në një status tënde, duket ke rrëfyer nga Fadil Berisha, më duket që të bëje një ndërhyrje në hund. Si është e vërteta, si është historia, si është interesante? Domethënë, pamërsisht se tani Fadil Berisha, në çka ka ndodhur? Kjo ka ndodhur para pjesëmarrjes time në Miss Universe. Në fakt, si përfundim pjesëmarrja ime u anullua. Nuk e di nëse ka qenë kjo arsyeja, por gjithsesi ma Fadil Berisha asnjëherë nuk ma ka dhënë dorën, në sensin që siç mund të këtë bërë me shumë vajzat të tjera shumë të bukra. Nuk e di, ndoshta edhe kjo ndërhyrja në und më shkatroi karrierën. Por unë e kam thënë dhe më përpara dhe e kam thënë me humor. Nuk është se fjala e tij nuk ndikoi te unë. Unë atë kohë isha shumë e vogël dhe patjetër që nëse ai do ta thoshte një gjë, më thënë sigurisht që ai më dukej sikur i dinte gjërat më mirë se kushdo. Megjithë kundërshtimin e familjes time, unë bëra një dy konsulta në mjek plastik, por e mbaj mend para shumë vitesh ka qenë një doktor Pirini dhe unë mbajta aty me këtë gjë, ai më hapte flokët. Për çfarë ke ardhur sigurisht? Po. Me gruni dash kam ardhur për undën, më tha mua në asnjë mënyrë, tha ti nuk je fare kandidate për të bërë një gjë të tillë. Megjithatë ajo fjala e tij mua më ngili peng. Dhe nuk e mora parasysh këtë fjalën e doktorit dhe bëra një konsult tjetër te një mjek tjetër. Edhe ai të njëjtën gjë më tha, edhe aty u binde që ka pasur shumë stres me undën. Po. Të thash, është fjala e një nga fotografëve, fjala e një fotografi aq të mirë që ka në një farë mënyrë në dorë edhe rrugën e suksesit tonë. Po si mendon ai, si ta argumentoj, pse duhet të bëhet ti hund ndërkohë që ti ke një hund shumë të bukur? Nuk e di, unë aty dukesha me një hund të madhe. Të ka parë pas syze më duket në atë moment, me siguri se s'ka mundësi. Nuk e asnjëherë nuk e kam kuptuar, do të thënë, realisht sepse është lënë aty, ti duhet të bësh hundën operacion, ti kshu, është lënë aty dhe unë nuk e bëra dhe nuk e takova më dot atë njerëz. Mbeti aty, pra, mendon që është ndërprer, le të themi rrugtimi yt në fushën e motës shumë lumtë, në këtë moment? Nuk e kam bërë hundën operacion sepse nga çfarë kam parë, bëhet fjalë kjo bisedë është bërë dhe para 10 vjetësh dhe nga çfarë kam parë nga punët e atyre e asaj kohe, të gjitha janë, le të themi, dramë. Aq më tepër hundët që kanë qenë me pak probleme, sepse hundët që kanë një problem shumë të madh, sado që ti t'i bësh pacienti ose personi është i kënaqur sepse ka hequr një gjë që e ka pas kompleks dhe sado që ti ke dalë është okay, por hundët që janë të vogla dhe që kanë nuk kanë ndonjë problem shumë të madh, për mendimin tim janë më mirë që qëndrojnë ashtu si janë, sesa të rrezikosh me ta. Edhe unë jam shumë e lumtur që është vërtet duhet menduar mirë sepse realisht bën nuk thjesht dot më brapa, s'ka më tim. Doktor Pirini po e falenderoj sepse sado që tjetë ai ishte 50% që i jos. Mora edhe një 50% tjetër dhe në një farë mënyrë e vendos. Të ndonjëherë mjekët janë dhe pak duam ta pranoj mjekët ndonjëherë në momentin që ndikojnë shumë tek psikologjia e personit. Nëse mjeku thotë po, okay, ta bëj unë, sigurisht se në mjeku ti beson patjetër, dhe nëse ai mendon që duhet bërë, ti e beson fjalën e tij. Është shumë mirë që mjekët të jenë të jenë të ndërgjegjshëm. Dhe aq më tepër me moshat e reja, domethënë sepse në një farë mënyrë i marrin edhe në qafë ndonjëherë. Dhe kanë bërë shumë mirë në rastin tënd, pra që të kanë sugjeruar të mos e bësh, sepse je shumë bukur edhe kështu, edhe vazhdon të jesh një vajzë shumë e bukur, një mamë shumë e bukur sot. Faleminderit.